Bujar Nishani po trajtohet në spital për pneumoni bilaterale. Që prej ditës së djeshme ish presidenti Bujar Nishani ndodhet i shtruar në spitalin Shefqet Ndroqi, ku po trajtohet për pneumoni e shkaktuar nga COVID-19. Gazetari Erion Skëndaj bën me dije se gjendja e ish kreut të shtetit konsiderohet e mesme e moderuar, ku ai po qëndron në pavion dhe jo në reaminacion. Gjëndi ati konsiderohet e mesme e moderuar, ish presidentin ndodhet në pavion, nuk është dërguar në reaminacion. Po trajtohet, ka vështirësi në frymarrje. Ajo që zdihet ku është trajtuar presidenti gjatë COVID nuk rezulton të jetë shtruar në COVID-1. Ne nuk e dim si ka qenë në shtëpi, a është trajtuar me oksigen, po trajtohet në pneumoni bilaterale, që është tipike e shkaktuar nga COVID. Ka rënje të oksigenit, po trajtohet me 6 deri në 7 litra oksigen. Konsiderohet një situatë e qëndrueshme për momentin s'ka nevojë për terapi intensive.